E dini se kush është sëmundja e shekullit? Paragjykimi. Më ndiqim me vëmendje sepse ka të bëjë me të gjithë ne. Teksa po pres çunat këtu, nuk dua t'ju mbas këto minuta dhe dua t'ju ndaj këtë video mjaft të rëndësishme sepse shumë njerëz nuk e mendojnë. Sëmundja e shekullit të njerëzit është paragjykimi. Paragjykojnë për çdo gjë. Gjën më të vogël që ti bën, të paragjykojnë të gjithë. Që të gjithë. Duke filluar që nga familja, duke filluar që nga vllai, motra, gruaja, burri, të gjithë. Dhe çuditërisht që të gjithë janë shkencëtar. Do t'i tregoj një histori. Na ishte njëherë një i moshuar, i zgjuar, dhe ky i moshuar i mençur i tha djalit, sepse sa ishte bërë adoleshent djali, edhe thoshte që unë kam shok, kam miqën, dhe i tha, mirë i tha, do të të mësoj, tha, rregullat e jetës dhe do të mësoj diçka, tha, që ti nuk e di akoma. Unë i di të gjitha, o babë, tha, po mirë i tha, i dakord, ta ti, tha, më ndiq me vëmendje, tha, më kujdes, dhe pastaj gjyko. Dhe çfarë bën? Morën gomarin dhe filluan dhe unisën me gomar drejt, kaluan fshatin. Mirë, po për të kaluar fshatin, do kaloni në qendrë të fshatit, dhe kështu, jati i tha, unë po hypi në gomar, tha, ti tërhiqe prej kapistre gomani, tha, dhe të ecim. Dhe kështu bën, duke ecur rrugës, gjithë fshati duke filluar të gjykonte. Oh, e shikonje, babai në gomar, djali në këmbë, edhe këta nuk ka turbaj, që lë djali në këmbë, edhe vetë në gomar. E digjoj djali, dhe i bëri përshtypje. Iku ajo ditë, ditën tjetër, unë ngritën sërish, dhe filluan prapë me gomarë, po kësaj here, i ati i tha djalit, shiko, sot ta do i përshti në gomarë, tha unë do të reqë gomarin prej kapistre. Pas jenë ngarkuan gomarin, hipi djalin gomarë dhe filluan dhe ecën rrugës, dhe kalojnë fshatin. Tek sa kaluan në mes të fshatit, filluan njerëzit, duke paragjykuar. Po ky djalë, po ky s'ka turp ky, që lë babain të ecin në këmbë dhe vetë rrimbi gomarë. Turp TV, djalit. Djali e dëgjoi, po jati nuk tha gjë. Ditën tjetër, nuk tha asgjë. Po ç'bëri? Sot tha do hipim që të dy tha në gomar, birim tha. Edhe hipën që të dy në gomar, ditën tjetër, u nisën fshikullën gomarit edhe filluan të esnin. Sa po kalonin aty në qendër të fshatit, kur filloi fshati? Ua, po këta mo, nuk kanë turp këta? I hipin që të dy gomarit, gomari i shkret gjuna. Gjuna i madhë gomari, dy dheta mi gomar, shturp i madhë. Nuk kanë turp këta? E digjoj djali, babaj s'fliste, edhe iku. Shkua në shpi. Mirë po, ditën tjetër, sepse i djali i tha tatit, atë mbrëmi, i tha, babë tha, duhet them diçka, tha, ma thuaj nesër, i tha se, nesër tha e kemi ditë pushimi. Mirë, i tha. Ditën tjetër, çfarë bën? I ati, nuk mori më, nuk hypi më as djali, nuk hypi më as vet, po i tha, shiko, sot ta do e shkojmë në qendër të fshatit, ta, nuk e do e kalojmë fshatin, por do e shkojmë ta në qendër të fshatit, ta, dhe do i kim tha pa gomar. Me fjalë pa i përsipër. Morën gomarin, nuk e ngarkuan gomarin, por e u ngarkuan vet ata, djali dhe i babai. Dhe dal nga dal, shkuan në qendër të fshatit. Kur arritën në qendër të fshatit, dëgjohen aty lafe të ndryshme. Po këta ma, njerë hipin gomarit, njerë i zbrisin gomarit, njerë djalin gomarin, njerë babajnë gomarin. Kurse sot nuk e ka ngarkuar gomarin, që do gomarin që ose nuk e ka ngarkuar? Ngarkojnë vetë si budalejnë këta dhe gomarin e lënashu. Mi fjalë, ngarkojnë njerë ju u bëra pisë. Dreshe mori. Dhe po thosha, dhe i tha, si do t'ja bëjmë? I tha, bab, a do rrim këtu? Tha, në qëndë, po, do rrim, thaj se kemi një dy fjalë për të thënë, tha. Edhe aty në qëndër të fshatit, i ati, i mblodhi të gjitha ta kishën aty, edhe u tha, miqe dhe shok, tha. Unë tha, kalova, tha, me gomar, tha, edhe lashta që t'yp të djali, edhe ju folët, tha. Pastaj kalova ditën tjetër, tha, po hypa unë, nuk hypi djali, tha, dhe ju prap folët, kishit lafe, tha. Ditën tjetër akoma, tha, hypën
që të dy thanë, Gomar dhe prap ju folët. Tani tha, sot tha, nuk kypëm as një nga ne, tha, edhe prap ju kishit për të thanë. Ore, doja t'ju thoshja, tha. Ju, a keni Gomar? Disa nga ta kishin, disa nuk kishin. Ju që nuk keni Gomar, ku e dini ju e rëndësine një Gomari? Dhe ju që keni Gomar, a jeni sjell në njëherë këshu, si unë? Pa dyshim po. Por unë s'kam folur as njëherë. Kur u këthyë në shpi, djali i tha babajt, bab tha, s'ka nevoj të më thuash as gjitha, sepse mësova leksionin e jetës, që që të gjithë janë gjyqtarë, që të gjithë të gjykojnë. Pra, para gjykimi është pika bazë e njëriut. Dhe unë doja që të thoshja që të gjithë do ju para gjykojnë. I vogël apo i madhë, i bukur apo i shëmtuar, i gjatë apo i shkurtër, i zgjuar apo budal. Zakonisht më të zgjuarit nuk kanë kohë që të talen apo të shikojnë të tjerët. Në qëse i vinire një i zgjuar, nuk e umbet kohën e tijaj që të t'i mbush mendjen një të budalaj se si duhet veproj një jetë. Thjesht ana shkalon dhe kash. Pra, ata që para gjykojnë nuk janë gjithë tjetër vesh se humbasin kohën në radhë parë për veten e tyre dhe nuk e kanë parë veten e tyre në pasqyrë që të shikojnë se cili është gabimi që kanë. Kështu që unë doja që po marrin telefon, s'ka gjë. Doja t'ju thoshja që kush e ka para syve një eveniment të tillë apo një histori të tillë apo një ndoshta edhe një rast që jo me Gomarin, po edhe një rast tjetër, është mirë që të anashkalohet. Pra të shikohet një herë, të mendohet një herë për vetveten. Ju, ti, çfarë ke bër? Dhe pse duhet të paragjykosh tjetrin? Ose përpara se ta paragjykosh sepse mund edhe të flitet për një njeri për çfarë do lloji arsye, qoftë për një lidhje familjare, për një lidhje dashurie, për një lidhje miqësie, shoqërie, dhe normal që ndonjëherë dhe flitet. Por, mendoje mirë për para se të flasësh, sepse edhe ti ke kaluar po thuaj si edhe ai, ndoshta më keq, ndoshta më mirë. Pra, evenimentet e tua mund të jenë të ngjashme, ose mund mos jenë të ngjashme, dhe mund të jenë më të këqija. Ndoshta dhe më të mira dhe unë ja u sugjeroj, por është mirë që të mos paragjykohet, por të mendohet për para se të flitet, sepse se cili ka mënyrën e ti të jetesës, dhe se cili e mendon në formën e ti. Pra në këtë botë ne kemi lindur, se cili ka mendimin e ti, se cili është ndirgjegjësuar me jetën e ti. Kështu që dikush më shumë, dikush më pak nuk diskutohet, por mendoj që nuk duhet paragjykuar, por duhet ndihmuar njeriu. Pra, tjetri që ka afër duhet ndihmuar dhe jo paragjykuar. Ose, nëse nuk e ndihmon, thjesht anashkalohe. Pra, ky është mendimi im. Në njerë, kur isha i ri, dëgjoja shumë që thoshin, po, u edhe, magjistari, ja, prestigjatori, më thoshin atëre. Do bëj prestigjatorin këy. Talleshin njerëzit. Unë nuk flisja, nuk kisha kohë që të humbisja kohën të mbushja mendjen atyre se çfarë mund të doja të bëhesha apo sepse nuk e dija që mund të arrija ku do arrija. Por nuk mund t'ju mbushja mendjen atyre se cila ishte dëshira ime. Dhe ajo që më bëri që të ndryshoj çdo gjë mendimi im është që unë sa më shumë thoshin kështu dhe aq më shumë gjeja forcën që t'ecja përpara. Mirë po, kam vënë që sot për shembull është tepër e vështirë, është një fjalë kjo tepër e madhe sot. Por dikur ishte akoma ishte le të themi gjeje njerëz që ecnin me forcë dhe me dhëmb. Dhe ishte tepër e vështirë, po sidoqoftë gjeje. Sot pothuajse e pamundur, sepse të gjithë i duan çdo gjë gati. Me shoqërira, me miqësira, me nejse, por po thoshja që s'kisha kohë që të humbisja që të paragjykoja të tjerët, veç se ecja dhe punoja. Pra, në vend që të paragjykosh, mundohu të ndihmosh të tjerët. Në qoftë se nuk i ndihmon, ec në punën tënde, ec dhe do shikosh çdo gjë do eci mirë. Kalosh një ditë bukur dhe një punë të mbar sot. Ju përqafoj të gjithëve. Pres komentet tuaja. Çfarë mendimi keni për këtë paragjykimin e shekullit? Sëmundja e shekullit. Hajde, ditën e mirë.